Takimi sheme ministrin e inovacionit dhe teknologjisë, por që është një ministri shumë e ngjashme me ministrin e infrastrukturës dhe të energjisë që unë drejtoj. Pasi është një ministri dhe kjo ungareze, është një ministri multisektoriale, ku përfshin edhe transportin dhe energjin dhe inovacionin dhe teknologjin sigurisht. Për të thënë të drejtën, i kemi diskutuar që të gjitha këto sektor, kemi shumë më të përqendruar tek energjia, duke qenë se është një sektor sensitiv për Ungarinë ashtu dhe për Shqipërinë, pra qoftë diversifikimi i burimeve të rinovueshme apo edhe zgjidhja e ofrimit të energjisë në çmime sa më të ulta për konsumatorin, krijimi tregut të lirë pra për të gjitha ato biznese të cilat e kanë prodhimin e tyre të bazuar tek energjia dhe sigurisht un kam përfituar nga rasti për të kërkuar nga kolegu ungarez që përmes një organizimi të përbashkët ne të kemi mundësi që të presim në Tiranë investitor të fushës energjetikës edhe pse edhe figura të rëndësishme të kërkimit pasi veta ima ka ofruar këtë si mundësi, pra profesor apo inxhinier të cilët punojnë sot në disa fusha për llogaritë të ministrisë në anën kërkimore, që mund të ishin shumë në ndihmë të gjitha proceseve që ne kemi për zhvillimin e transportit dhe për zhvillimin e energjisë dhe të teknologjisë në Shqipëri. Padyshim, Ungaria është një vend me ngjashmëri shumë të madhe me Shqipërinë për sa i përket edhe ekonomisë të një vendi të vogël, e cila padyshim ka qenë sensitive gjatë gjithë këtyre viteve, sidomos edhe gjatë periudhës pandemisë, por sigurisht duke qenë një vend i Bashkimit Evropian, e ka pasur më të lehtë edhe kalimin e kësaj faze tranzicioni. Kemi diskutuar edhe për mbështetjen që mund të marrim për universitetet pasi Ministria e Teknologjisë dhe Inovacionit hungareze ka edhe një pjesë të menaxhimit të universiteteve në Budapest dhe në disa qytete të tjera, kështu që fusha e bashkëpunimit është mjaft e gjerë. Për shkak edhe të sektorëve që të dyja ministritë mbulojnë. Sigurisht interesi i investitorëve hungarez është mjaft i lartë për vendin tonë, që përfitoj nga rasti të them që padyshim me të gjitha procedurat që ne aplikojmë me mënyrën transparente, me garat cila zhvillohen, tashmë Shqipëria është kthyer atraktive për të gjitha vendet. Unë kam përfituar nga rasti që ti tregoja dhe për të gjitha investimet që ne kemi bërë deri tani, për kompanitë me investitorë të huaj që kanë ardhur për Shqipërinë, siç është rasti i Voltalis me cilën ne krenohemi dhe për çmimin e jashtëzakonshëm që kemi arritur përmes një gare shumë transparente dhe të hapur, pra në dy parshet fotovoltaike që tashmë po ndërtohen, siç është parku i Karavastas edhe ai i spitalës. Kemi diskutuar për inovacionin e depozitimit të energjisë prodhuar, duke qenë se Shqipëria është një vend që prodhon shumë energji gjatë dimrit dhe për shkak të kushteve atmosferike gjatë verës ne kemi mungesë të kësaj energjie dhe i drejtohemi gjithmonë import. Pra jo vetëm rritjen e kapaciteteve, por edhe krijimin e depozitave të energjisë, që është një çështje që diskutohet sot në gjitha vendet evropiane. Pra, ka qenë një takim i frutshëm, i cili sigurisht do të prodhojë në të ardhmen një bashkëpunim shumë të mirë.